Askush nuk e kam mbështetjen e Shteteve të Bashkuara përveç zyrtarëve tan. Por unë jam takuar disa herë me zonjën Marku dhe mendoj se ajo është një profesioniste serioze dhe e kualifikuar. E cila po përpiqet të bëjë një punë të mirë për gjatë muajve të saj si prokurore e përgjithshme e përkohshme. Kam parë gjithashtu se gjatë kësaj kohe prokurorët kanë nisur disa ndjekje penale ndaj figurave të opozitës. E kam parë edhe këtë. Zonja Marku më ka thënë mua, por e ka thënë edhe publikisht se ajo është shumë e zotuar dhe mbështet hetimin ndaj Sejmir Tahirit. Ky është një rast i rëndësishëm kur zonja Marku dhe sistemi mund të vërtetojnë nëse ky hetim mund të ecë përpara pa ndërhyrjen e politikës. Do thoja gjithashtu se po ndjekim nga afër edhe hetimin e Elvis Roshit, një tjetër socialist, për të parë nëse ai do të trajtohet njësoj si njerëzit e opozitës. Jemi të interesuar të shohim më shumë ndjekje penale në radhët e shumicës. Dua të jem shumë i qartë për këtë. Ka njerëz të cilët unë besoj se meritojnë të ndiqen penalisht, dhe qeveria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës është gati të mbështesë zonjën Marku, prokurorët dhe policinë për këto çështje. Një tjetër problem është edhe SPAK dhe Byroja Kombëtare e Hetimit. Kur të nisim punën